këtë momente kemi ndjeku. Partia Socialiste ngushtoi në këtë zgjedhje duke pasur si aleat njerëzit e zakonshëm, siç u shpreh kreu i grupit parlamentar socialist Aulan Balla, ai nuk komentoi ndonjë koalicion të mundshëm me Tom Doshin, ndërsa tha se nuk i trembet sadopak aleancës Berisha Meta. Gjatë një konference fondi monetar ndërkombëtar shpreh shqetësimin e ndërkombëtarëve për amnistinë fiskale. Shefja misionit tha se Shqipëria nuk është gati për këtë projekt ligj, ndërsa kreu i grupit socialist Aulan Balla paralajmëroi miratimin e tij sipas vendimit të shumicës së shqiptarëve. Prej orës 11 në presidencë ka nisur mbledhje e Këshillit të Sigurimit Kombëtar në drejtimin e kreut të shtetit Bajram Begaj pas sulmeve kibernetike të Iranit. Përveç kryeministrit Rama dhe ministrave Gjaxhka, Pereshi dhe Çuçi, në takim është edhe drejtoresha e Akshit. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka dërguar një tjetër kërkesë gjykatës së Elbasanit për njohjen e kohës së paraburgimit. Tahiri është i dënuar me 5 vite burg për shpërdorim detyre, dënim që ul në 3 vite e 4 muaj me gjykim të shkurtuar. Hakmarrjet të Moskës për sulmin në urën e Krimes, po konsiderohen 80 sulmet e sotme me raketa drejt Ukrainës, ku vranë 24 civil dhe detra u plagosën. Mediat shkruajnë se presidenti amerikan është në dilemë nëse do dërgojë armatime në Ukrainë. Një incident me protagonist arbitrat shkatroi kampionatin kombëtar të boksit këtë fundjavë në Vlorë. Disa ekipe u tërhoqën duke zbeur garën, çka krijoi pakënaqësi tek sportistët e ardhur nga jashtë vendit, posaçërisht për këtë aktivitet.